përmbushjen me situatën. Kjo nuk ishte tendenca ime, ta dish. Se unë paraprakisht të pyeta. Ke dikë jashtë? Po, Dhe kjo nuk ishte tendenca ime. Thjesht, Edhe pse dallohen ato se mua më vajti mendja që po. E pash një dritë prap përsëri për të në fund tunelit. Nuk e Pe di një, sa. pe një dritë duhet ta ngresh zërin Kristi, sepse po ti kuptoj fjalët sikur po më humbin valët. Gjithsesi, them, Po? Kjo nuk ishte tendenca ime për ta krijuar si gjë, se nuk dua t'i jap në situatë, kupton? Plus të pyeta. Po ti mendon që i ke dhënë situata Po, të tipit? prej meje do kapi premi. Po, është e vërtetë, po Se çka ka bërë Jo ai? gjithmonë të saktë, sepse për shembull, unë kam bërë një, kam bërë disa Çka ka bërë ai, por se ka punu në banak? Fjalë, se ka qenë është e vërtetë kjo që po them. Është fjala Fakti që të shau ty. strawberry, që është në anglisht. Po, po, prej meje. Strawberry ka tre r. Në vend tënd mund ishte kushdo. Po ta pyesësh Po, isha unë, ChatGPT, how many Ndodhi që ti. ta them, Mbase ai e ka bërë sa kastile. R, po them shqip, sa r ka As këtë se fjala di. strawberry, që është strawberry. Mbase ai kastile të zhvën ty që natë parë. ChatGPT të thotë Sepse kështu do kapi Ti ka thua, prime-in. Provoj edhe Ti një thjesht herë, ishte ta thotë dy, ishe personi që u provoj bë edhe dy derisa unë ja kok turku në korrigjoj. këtë rast. Unë unë Po, unë e për ktheva. Mund të ishte Lorna, mund të Unë ishte i kam Mal. dhënë disa. E korrigjoj nga Lorna. Po në momentin që unë stopoj dhe ti vazhdon të kërkosh situatën ta vazhdosh, ta avancosh, Po pra, po në momentin që i ti bie që ti je nevojtari, nuk jam në unë. momentin që ai inicion diçka dhe ti ja ushqen, dhe ai kupton që ti je një person që Jo, unë i nuk do dhashë ja sa nuk do doja. ja lër, ti nuk je një person që nuk do ja lëri muhabetin në mes, nuk do ja lëri diskutimin në mes, debatin në mes.